Blinda Olgaj, edhe vi nga kompania MDO, kompani konsulente. Këtu sot, në kuadër të Resource Center, kom bo një prezentim rreth qasjes së projekteve të Bashkimit Evropian. Do me thonë, pjesëmarrësit, kryesisht nga organizatat jo qeveritare, kanë pas mundësi në këtë prezentim me ndëgju rreth si mund të aplikojnë për grante për Bashkimin Evropian. Fillimisht i kanë spjegu mënyrën si mund t'i gjejnë ato grante, si mund t'i shikojnë guidelines apo gëzimet që jepen për ato grante dhe a i përmbushin ato kritere që janë për ato grante dhe pastaj se si mund të aplikojnë. Kemi pas si shkruhen koncept notat, si mbushen ato, si aplikohet përmes sistemit online të padorit apo e-prospect. Dhe në fund kom spjegu rreth full application apo aplikacionit të plot, i cili përban kornizën logjike dhe buxhetin. BE-ja është një është donatori më i madh në Kosovë, prej mas luftës së deri tash. Mënyrën pak si u përmendën projektet IPA, po pak a shumë mënyrën se si funksionon BE-ja është për shtetet cilat janë duke dashur me anëtarësu në BE, jep shumë e shumë fonde që ato shtete me u zhvillu në për fushat të ndryshme. Stafi Resource Center janë të hapur nëse jena shkru me për problemin që kene që të qysh ja u rikthejna, ja u kthejna përgjigjen brenda 24 orë nësej, ose lirë është për një marë të zyre tona. Përveç kësaj, në fund e kemi pas edhe pjesën e vizibilitetit, në të cilën është spjegu rregullat e Bashkimit Evropian për vizibilitetin, duke përfshi rregullat për përdorimin e emblemës së Bashkimit Evropian. Kjo ka qenë prezentimi em 2 orësh për Resource Center.